Adalia. Stau și în Mannheim, am o cameră ascunsă de dar. Më të mira flok, flakruni se na femnat. Komentoj dikush. U pja shenja të të mira njës. Ja të meriton ma shumë follower sa me pos, kur që kësh atje. Boklova. Se du të me dit njërzi që je i fam shumë. Bane follow. Mu më karo fam, ma vëlla flakruni ti. Burim. Se? Se di. Ty me të rofoma problem. Din veta i kam live. So? 2700. Ja, ale, a ka? Ju po jam su ka 5000, 4000. Në ule që e njerëzit për në ujtë ka pa, dhe se ne, thash. Po, më su ka... Edhe një të nuk e pot 5000 që të si vokë tja? Po, 4000 me sabaj kisha. Po, adin... O, falë, krean... Cëllë e anë. Falë se nështë am kanik me saurën. Shkruj në privat, mëre. Qërë? O, bërim. Ha? Po pa më si ka jetë në ikona... Që me sa më mëre të stojnë? Po, së bjerë dy fa maj ma në që pëllje, më së bajë kora, laj. Ja, ja, më karo për të... Jo, dhe neve, krejtve në karo, bërim. Dhe të dishka ndodhë. Që shme dishka ndodhë? S'ko vjusa, o bërim, du me lo, krej. 3.000 vjetë dojnë në ko vjusa. A vetë 3.000 vjetë ka i shkryojnë, atë Allah. Se një vo ka një like, a dyja. Të e një zotë 200 followers, sa i bëm 50.000, leni këta i karo, fo, ma si karo, po bërë një një. O, salamun alekum! Alekum salam. Rahmetullah, vel bakatahu. Salam alaikum, brother. My sister. How are you? Fine, and you? Jo. Könnt ihr Deutsch? Ich kann Deutsch. Sehr stark, Bruder. Okay, wenigstens eine. Also, das ist eine Schwester von mir und Burim lerne ich jetzt kennen. Was geht ab bei euch? Ah, nix, chille minnel. Nix Besonderes bei dir? Ja, nix, bisschen auch chille minnel. Meinst du, Chate? Chate, Chate. Ma sore si jam të të një. Qëtë nuk është të uqë. Ishin e në Albana ku më ka e këtë një. A po më një në flakran. Po. Po thëmë tash edhe këto e kam vloj, e ngin. Je, ich weiß nicht, was ich gesagt hat, aber sag ihr, das ist wirklich wie so eine Schwester für mich, ich mag die voll. Sag mal bitte. Se motër po të që. Po po dhe. Gjëzër! A me gjelëzuën e tasha? Ju se... Trabazni! Sovazni ke, krej TikTok e vlo! Oke, volën vi ajnë rëndë machen, aber ich würde gerne dich gegen mal... Fak t'i ka bonona ve që dhe që se me bo! Kom, burim auch aus Alba... Endlich mal nicht verlieren gegen unsere Schwester. Burim? Ah. Apeshe, qësht në ka trahtu? Ah, trahtu i bujë trahtu. Pa, pa, te e pone qështë të flakran, zejza. Jo. Ani ju. Edhe nona jam po më kesh. Valla, freunde, ich verstehe nichts, aber ich denke mal, die reden nur gute Sachen über uns. Nein, denke ich, valla, wir reden kein... Ich weiß doch, Bruder, ich weiß doch, die würde nicht schlecht über mich reden, die mag mich doch selber freuen. Oh, Bussi, Bussi auch, Bruder. Ich provoziere die nur, weil die ja... Ich bin auch ihr Bruder, ich provoziere nur jeden Tag neue Brüder und so. Bruder, sag immer, ich schwöre ohne Scheiß, sag immer genau so. Wenn ich Albanisch könnte, ne, oder sie Deutsch, Bruder, ich hätte mit ihrer Psyche gespielt, mit meiner Provokation. Genau so sagst du ihr, bitte. Kathon, mechisch dit ke schep ate gemenesht, tkisch bom psyche li, tkisch müd. Ja? Spoil, kommt da ja so, ne? Sag, der ist King im Provozieren, sag genau so. Wir provokan, schon. Ja! Ja!
Ce-o provocație, e? Alo? Ce provocație? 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 Gavelish, mashallah, gavelish. Ja, auf bis zum Saurana. Sehr gefährlich. Albano. Hey, der Burim kam Kampfsport. Kalzai Burim chat dem bo, karate. Kalzai. Wo bin du, du Bakoe, bei dir bitte für die Louis Bolle karate, aber. Hadi Bruder, let's go, karate, karate, let's go. Hadi, hadi. Oh, Apennin. Bacio merda. Ok, vajte tu, hajde, ok. Vapim qëti, pa mujt a flejta për shuva. Ali tura lule, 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 lule. Ma sërë që shë për me me shëta ku vinë kështu. Lule, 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 tri, ndroni vena, ndroni vena. E, bëjnë, vemi jetë kënë, ajn snipe, zot, as vejnë gajnë. Lasë të si shumë, fandire, ajnë njës. Qashtë, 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 hop, bravo. My brother, let's go. Ja, guck, Majori sagt, let's go, my brother, alle, let's go, let's go. Borem, my brother, just huna për i thet. Ane. Po po, ke kejt vazi, a i pak nona më duke t'i kishbo. Let's go, gip qoti, bablok, let's go. Ua, gip, hajtë u tërë. Gip qoti. Engin, engin. Vajt, vajt, shvese, vajt. Vajt, let's go. Engin, falemende. Lina. Oh, Allah, diamo. Oh, mashallah, habi. Hey, Mansoure. Engin. Yeah. Big jealous, big jealous. Borem. Borem, mas që ti na loje veç na dy kina me hi. U kry, lo. Ame. Kena po. Për ne, ara, ba qa kjo po. Tur. E? Veroni flamë në kim? Ja, bura, ish kom... Brazil, ja, Brazil, Sao Paulo. He, ja, a kam pra në Brazilia. Bajnë në amë së vello. Sao Paulo. He? Ju, Sao Paulo. No, bruda, a kam pra në Turki, Turki. Turkish. A im Turkish me. Mini, mini shu... Send, Engine, I love you in Brazil, mani, për Pizunio. Papi Julio! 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 Good, good, Burim, good. Do good man, do good man. Valla, do good man. Valla good. Valla good. Yeah? Hey, Bruder, woher kommst du aus Deutschland? Mannheim. Aha, Mannheim. Ah. Du? Köln, Bruder, ich komme aus Köln. Ah. Aber was ist das? Ist ja Köln, außer wird wohl mit Herrn. Wollen wir Hand in Hand Mannheim, durch Wasserturm Mannheim laufen? Wie bitte? Du und ich Hand in Hand Wasserturm. Ja. Aber dann die Anonen sind so nett wie Bier, Bruder. Skoll, skoll. Burim, du Mafiosi, Mafiosi, du Mafiosi. Albania Mafia, ne? Nein, du Mafia, na no, Albania, du Mafia. Du. Malzore ash mai mira. Yes. Motor. So, okay. Ich gehe. Malzore, no. This no. No. So. So, okay. So. Okay. Okay, ich weiß ja. So. Bruder, no. For meine Bruder. No. Genau so. Ja, wie okay, Malzore. No. Ciao. Na, Jakob, badala. A pëtë të më të më të më të? A pëtë të kaka me kohë lo? A pëtë të që të në brojt? E, njështë, malëtë, o, na i në të bohaj gore, malëtëri është e pore. Musë të rëndon një pak, se... Masë në je. Masë të je, po. Qishë malëtë, a pëtë, flakërën, vlo, taj... E do të duan zëmra i me Malzore. A tira ty a Malzore?
Mazura. Cash, cash. Ai că boi everybody Mazura. Eu for golfe. Faleminderit, o Nur. Na jar Nuri. A te stil Leonardo în prit. Pera, pera, stile, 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 bravo, mire aqui. E brem, tine, oh, nu se pare. O, pus, pe baiga. A stil, a stil, a na kona? Ok, prita. Dacă nu ai avea pe voi, vai de cuina! Ha, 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 ha! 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 Ha, Jezu Krishta e me Allah. E, Leonard, respekta kulturën tu. Jemi komplet koncept tjetër në TikTok. Jo, Leonard, vetë respekt. Respekt. Po jo, ti të kesh respekt për mua. Unë të kam respekt, unë të kom shoha dhe shka musulma. Në momenti që ti mua të dojnë, shikoj që a shkruar këtu, ti të kesh respekt për mua. Ej, në të kam i te, që a bërë, a jemi e që shpa ka në të. Kjo është gjithë ideja e konceptit. Majtore që shje. Mirë, dhe te? Mirë, vala qenë, shpirë, hapke, zotin. O, Leonard, nga e, vla? Unë me origin jam shqiptarë, për Tiranë jam. Po, jetoj për... Jeton? U bëkdu. U jeton? Në Prishtinë. Po, se krasnici të kalisht në përpistin, mojnë me. O, dhe laj nuk u të do njëri me më folë në përshtin. Jo, dhe të fullë dhe dhe ty. Jo, dhe nuk ka guzim as me më thonë gjusë fjale dikush, se nuk më njefti mua kush jam. Jo për i fort, po kam një profesion timen që respektojmë nga gjithë. Qërë profesion i këtë la? Mune të këndoj në përdasma, kur martohesh ti ose kur fejohesh ti? Ja, ba. Ma përpuras për të... E, ojtë në ullin jes! Mune të atë, atë për... Mërimin të thonë, është pas në mu martu kur? E pas në tonë. Jes, a një ullin, ullin, ullin! A të një ullin, a pravë. Pravë, njëri. Bleta, falim dhe oj, bleta ta ili, ku e moj... Që e kam të rullin vejtë listë të kota, përse... E, Leonard! Bleta, ka në zhiva, bleta. Bleta, respektaj, vesh.